Vendimi i marrë nga kryeministri shqiptar Edi Rama, i cili i tha jo demontimit të armëve kimike në vendin tonë, është duartrokitur nga qytetarët e Lezhës, të cilët kanë pritur në ankth vendimin e kryeministrit shqiptar. Menjëherë pas daljes së tij në media dhe publikimit të vendimit të tij, qyteti i Lezhës është pushtuar nga duartrokitjet e ovacionit, të cilat mbështetën dhe përgëzuan hapën e ndërmarrë nga kryeministri shqiptar. Kryeministri e ka shikuar më drejt të punën, ka pa dhe reagimin e popullit. Kështu unë jam i kënaqur patjetër sepse jashtë vullnetit të popullit s'mund dalë asnjëri. Por në kohë nga ana tjetër nuk kanë munguar as opinionet e qytetarëve të Lezhës, të cilët e kanë quajtur si të nxituar vendimin e kryeministrit Rama, duke u shprehur se Shqipëria ka humbur disa mundësi të mëdha zhvillimi. Jam dakord me vendimin që mori qeveria, jemi sam që ka bënë një zgjidhje të dobët për popullin. Shqipëria është një vend i vogël, nuk ka potenciale për demontim të armëve kimike. Do ishin vizat me Amerikën, siç e dëshmë brenda Bashkimit Evropian. Ashtu. Edhe këto janë shanse që ne i humbim. E i humbim për shkak të kësaj politike të çelbur. Ashtu një opozite, domethënë që ajo ka degraduar, ka shkuar një 40 deputet që deri nga janari ka për të ra një 30, nështë 25. Ashtu si në të gjithë vendin, edhe Lezhë u përfshi në protesta kundër mbritjes së armëve kimike të Bashar al-Asadit në Shqipëri.